Do të kalojmë te një temë tjetër, me qenë se folëm për Big Brother edhe ndoshta je lodh nga kjo temë si në kafe, si në emisione, si nga Bigo që ke dalë. Rrëfimi juaj që ka qenë në Big ka qenë një rrëfim i veçantë. Ke tregu diçka që ke kaluar në jetën tonë edhe nuk ke hezituar për shkak se një rrëfim i sinqert, siç e ke jep ti, reflekton të gjithë persona që ndoshta janë në qatë gjendje edhe me ndryshu jetën e tyre. Po na intereson pak a shumë si ka qenë fëmiria jote edhe si erdhi momenti që ti e lshove Shkodrën edhe doli jashtë vendit. Përsoj për këtë rrëfimit kam marrë jashtëzakonisht shumë mesazhe pozitive. Besoj se kam marrë shumë më fjalë kur kam dalë jashtë, kur kam po Instagram, jashtëzakonisht shumë mesazhe pozitive. Ajo që deshta me thonë unë me rrëfimin është që unë isha pjesë e një bote tjetër, por ajo me ngritje, me ulje, vjen një pikë që ti nuk e ke më jetën tonë në kontroll. Nuk e kontrollon ti jetën tonë. Dalim ma vonë to. Kurse puna fëmirisë, normale si çdo person tjetër, si jetë Shqipnijet, si është t'i fje jetë, si me ta thonë ty. Ka qenë me sfida? Sfida normale, nuk mune me vazhdu tash me marrë rolin e labit ose të albes me fillu me thonë kam kalu këtë jetë, nuk du me fillu adin, se besoj se çdo kush ka të sfidat e veta, besoj unë, edhe nuk ka se janë sfidat e mija të egzagerume. Zakonshme, ma të egzagerume, qarë sfidat mune me thonë unë për shembull kur ke shumë persona si puna e Leonës për shembull, që tregoj rrëfimin e saj që 14 vjeç që ka hub nanën, ka hub motrën, ajo është sfidë. Ajo është sfidë. Si të përballon Zoti jeta, të përballon me diçka. Kurse sfidat e mia janë normale, si çdo kush. Për me besoj se si çdo shqiptar që e lën Shqipërinë. Kërkoje një jetë më të mirë. Absolutisht, si çdo shqiptar që e lën Shqipërinë për një ekonomi më të mirë, për një jetë më të mirë, për me mësu. Shiko, në momentin kur unë dola për herë të parë jashtë, unë e kuptova se unë mund me arrit me ballë gjana më të mëdha. Sepse është ai mentaliteti si e rrit, si aty në Shqipëni edhe ti so në Shqipëni thjesht mendon do rritesh, do filloj punë, do baj gru, fëmijë, kaq, nuk kërkon më shumë nga jeta. Por në momentin që ti delesh, shef se ka i fije mundësi më shumë për jetën, janë da gjana që mund t'i arrish, me është gja bukur besoj, edhe i hap syt shumë njerëzve. Është ndryshe, besoj se ndryshe, me fol me një person, me një njeri që ka provu kurbetin, e ka provu emigrimin, edhe me një njeri që nuk ka dal kur. Është komplet dy të hap botën komplet ndryshe. Ishte edhe bukur edhe e keqe, se mos të lasim tash se edhe jeta është çdo është yin e yang. Çdo e mirë ka një të keqe, çdo e keqe ka një të mirë. Edhe jeta pavarësisht të këqijat, po i ka edhe të mirat e veta. Funit flasim mos të bëjmë si viktima, kupton? I ka edhe të mirat e veta. Por ato të mirat që ka ajo, ti sakrifikon shumë sepse unë e kam thënë edhe aty vjen një kohë që ty të bëhet vesti, nuk mundesh me dalë me makinë pa pasqyrat, pa vjen një kohë që ti nuk të nxen gjumë rahat, je gjithmonë në stres, je gjithmonë të prit se kur po ndodhe keqa, edhe je gjithmonë ka raste që pavarësisht unë kam tregu se kam bë burg, kam bë ta marrim një kohën 2 vjet e gjysmë burg kam bë. Po na intereson kur shkova atje, cili ka qenë qëllimi jot, e kuptojmë që një jetë më të mirë. Me bë lek shumë. Vetëm lek, çfarë dush forme lek. Do më thonë ke mendu me bë lek në mënyrë shumë të shpejtë? Si çdo shqiptar. Nuk kishe frikë? Në fillim jo, absolutisht, në fillim jo se je 10 vjeç, atë nuk ke frikë. Shiko, deri në momentin që noll te ti,
ti menon se ata gjana vetëm i nollin dikuj tjetër ose i shef nëpër filma. Deri në momentin që të noll ty, nuk e kupton. Po si të ndodhe ty, si u kyqen këto rjedha për herë të parë edhe cilat ishin sfida që u sfidove për herë të parë edhe a ishte vështirë për ty kjo gjë? Nëse ti del jashtë, ti nuk ke drejt, nëse ti shkon në Angli për shembull, tash ka ndryshu, se kanë kalu 12 vjet apo bëna ndryshon ligjet ditë për ditë, por ti në atë kohë për shembull, ti nuk ke drejt me punu. Sepse ty duhet një insurance number. Insurance number është numri i sigurisë, që ti duhet me pas atë numër sigurisë. Ti nuk ke drejt me punu. Nëse nuk ke drejt me punu, nëse ke atë numër, nuk e ke atë numër sigurisë, ti nuk ke drejt me marrë banesë me qira, ti nuk ke drejt me marrë makinë, me ble makinë, ti nuk ke drejt me siguri makinë. Edhe si do ti bash ti ato gjëra do ti bash me lekut. Do bash një kartë falso, do blesh një makinë me emër të huaj, do marrësh banesë me emër të huaj, do i krysh këto gjanat duhen lekë dhe ajo është një mënyrë që shumë shqiptar shkojnë drejt asaj rrugët sepse është edhe se nuk munden me punu. Andryshe ti ke në Amerikë për shembull, shumë shqiptarë që kanë shkuar në Amerikë me letra me tana që kanë shkuar shqiptarët, ata kanë punu, kanë hap restorante, kanë hap shumë gjana, edhe janë shumë okay me jetën e tyre, nuk kanë pas nevojë më marrë me punë pista. Por ama në Angli ty s'tallon mundësia me baletra. Nuk tallon mundësia me baletra, nuk tallon mundësia me punu, edhe nëse ty të heken këto mundësi, të hapet një mundësi tjetër, automatikisht të kalon tek mundësia tjetër. Cili ka qenë momenti më i vështirë gjatë këtij rrugtimit që ndoshta je një ciklet apo ka pas raste që jeni i rrezikuar edhe me jetën? Unë kam përmend rastin që unë ka taku me net për shembull një koshprenave 12 sate, kam përmend rastin, ka pas raste që në ka taku me raca të huaja, mu kap për punëve, mu ra grup me grup gjana sana. Por një moment që di unë ta them që jam mërzit shumë edhe kam një shumë është një moment që unë isha në Burgaden edhe normal që shumë i mërzitun, edhe në flitë që thosha nuk ka ma keq ku kanë me shku punë ma keq se keq, a kupton? Je i myllën aty men ku kanë me shku punë ma keq se keq. Aty nëve një ngatresë me një person tjetër, edhe me morën në mu, edhe doshin me më qu në izolim. Edhe më qu në izolim, edhe kur shkova në izolim, imagjino edhe e dhoma Burgut, edhe atë e kërkosha. A din se kur më qu në izolim, ishte thjesht një dhomë që nuk kishe absolutisht asgjë. Nuk kishe televizor, nuk e kishe krevati, nuk e kishe, ishte një drasë që do të me fjet në drasën, nuk kishe absolutisht, ishte shumë e ftoft, shumë pa dritare, shumë pa zona. Kur rash në atë moment, thash që kur mos u anko se edhe e keqja është gjithmonë ka keq edhe ma keq, kur mos u anko. Nuk ma morë të menje se vite e ko që mu me më bëjt shefi mu këthy edhe herë në thomën teme, mu këthy me gjithë shefa, kupton? Kjo ishte një moment që seriozisht thash kur mos u anko sepse ka herë ka edhe ma keq. E ke cek që 3 herë ke shku në Burg. Va. Për çfarë ke shku 3 herë në Burg? Për drogu, për lanë narkotike. Ke shit? Po. Po me përdor? Ja, me përdor. Shka, kodosht zoti, unë kam, aty për shembull kam pas disa njerëz që ishin më të mëdhenj se unë, kupton, edhe mu më vite zër për shembull në sytë ty në xhanave sana edhe ja. Po për këtë gjë ishin nuk i kam përdorur edhe sepse i shifsha edhe njerëz se si u sjallshin, se si delshin nga vetvetja, në gjoshe shumë historina që shumë persona i ka prisha, kupton, edhe kishe frikë një farë mënyret, ishte edhe respekti ndaj tjerëve që ishte më të mëdhenj se ti, që nuk doshe me dhënë përshtypje të keqe. Edhe kalon e faza, kur bane kalon e faza, nuk je më 20 vjeç, atër
Normale për Po familja ishin ndjeni për këtë gjë? Taman nuk ishin ndjeni, absolutisht se taman nuk ishin ndjeni, po gjithmonë edhe familja Dyshojshin. thjesht Kishin nuk dyshime. pyetshin shumë pyetje sepse kishin frikë nga përgjigja, si ta thamë ty, nuk u okej, si jeni mirë, se po ecin punë, jeni mirë, po apo ama nuk a kupton kur ti e kupton se diçka Ju dërgojshe para? Ju ndihmojshe? po absolutisht që ju dërgosha para, ju ndihmosha, edhe unë hala rrije menoj se në kohën e pandemisë, sikur shumë shqiptar, edhe kam shumë sinqerisht, sikur shumë shqiptar, familje, mos me pas njerëz jashtë shtetit në kohën e pandemisë, nuk e di se si do e kishin kalu. Mund ta kalojnë disa biznesmen, si i kanë punë për Terezi, ose politikanë si i kanë punë për Terezi, kalojnë pandeminë, dhe sa është problem. Por për një familje që varen nga rroga në rrogë, edhe ti i myll, mren, ju hek punën, ju hek çdo gjë, ato familjet të ardhonat me një anë nuk kanë, shqyqër Zotit që janë emigrantat. Se nuk e di si do e kishin kalu. Absolutisht, edhe familja eme nuk e di si do e kishte kalu, po mos isha unë ose antarë tjerë të familjes, po mos ishin në emigrim, nuk e di si do e kishin kalu. Për sa kohë merre me këto gjona? 10 vjet. 10 vjet. 10 vjet. Çka fitove nga gjithë këtyre 10 viteve? Shumë gjalla si gjë. Kam fitu shumë gjë, kam fitu asi gjë. Kam fitu Po kërkoj falje, ndoshta shumë pyetje personale po bëj, Jo, edhe po unë besoj që kjo intervistë reflekton të shumë njerëz. Edhe unë vjen shumë mirë që ti je shumë i sinqert në rrëfimin ton, fol shumë haptas, se pavarësisht që nga një herë mundohem të jem dikush tjetër, por realiteti qëndron dikush tjetër je. Kështu që e vlerësoj shumë sinqeritetin ton, dhe me thonë 10 vite edhe ke mendu me fitu diçka, por realisht s'ke fitu asgjë. Fiton shumë gjë, edhe nuk, absolutisht. Fiton shumë gjë, nuk fiton asgjë gjë. Thjesht fiton një eksperiencë tjetës tonë të përballohesh me disa vështirësina të jetës, ama është qohesh shumë nelt, ama kur bjen komplet bjen poshtë, edhe bjen edhe minus së poshtë. Edhe ti duhet për çdo rrallë duhet me munu i herë me dal nga ajo që ke me dal nga ajo që ke ra. Unë e maj men, unë po di me diftu me shihimet e kjo pjesë, po më thu për sinceritet, unë po të regu me sinqert dhe herën e funit që unë jam arrestu. Herën e funit që unë jam arrestu, unë ika policisë, ika përball ishte një lokal, unë ika, nuk kishin ku me më kapëta, ika. Por, kam pas një moment reflektimi me veten, edhe jam nalë dhe kam thonë që Zot du me talon dorë tane, në qoftë se ti menon që unë duhet të arrestohem, edhe unë duhet të ndryshoj jetën teme, është në dorë tane. Në qoftë se ti menon që unë du të pështoj edhe nga ky moment, unë do të pështoj edhe jam kthy te një lokal aty si e kalova, jam fut lokal, kam porositi pije, jam ul kam pijen, në ato momente më kanë ardhur më kanë arrestuar mua. Unë kam kanë ikun, po u ktheva edhe thash Zot të dalon dorë tane. Në qoftë se ti menon se kjo është gjaja, sepse ka herë gjonat është mirë me i lënë në dorë Zotit. Edhe në qoftë se ti Zot menon se kjo është gjaja duhun për mua, që më duhet mua në këtë pikë të jetës time, unë jam këtu. Edhe ama beson se për çdo të xhumë ne shkoshim në xhami. Edhe për çdo të xhumë unë ju falenderosha Zotit që isha aty. Sepse thosha kjo do të jetë hera funit që më sheftu, sepse në qoftë se ti Zot do më lesh mua, unë do të vazhdoj të gabaj. Do vazhdoj mos të shkoj gjë as kërkun mos më shku. Ama me këtë unë hek në dorë nga kjo gjë edhe vendos që të ndryshoj jetën time. Po në të njëjtën kohë je ndjen në seklet, domethënë ke luftu me veten tënde derisa je shku në xhumë.
edhe kur je lidh namaz, domethënë gjithçka tu ka kujtu edhe gjithmonë je lut me reflektu, me ndryshu. Po tham unë isha falendërues, isha shumë i lumtur që isha aty. Sepse thosha, ky është një gabim, nuk do vazhdojnë me kënë, edhe isha i lumtur që e disha se kjo nuk do jetë më pjesë e jetës time. Edhe se kjo është ajo. Cili ishte momente që ti vendose mjafton? Ky që thash, unë isha i ikun komplet. Nuk kishin. So ka qenë vështirë për ty, edhe sa është tani vështirë, të mungon ajo pjesë duke marrë parasysh që ndoshta përfitimet kanë qenë shumë të mëdha për një diçka të vogël, për një punë të vogël, përfitimet kanë qenë të mëdha. Sa mendon, sa je me realitetin që me punue, domethënë me punu 8 orë në ditë, edhe me marrë një rrogë simbolike mujore. A je më i kënaqur tani me vazhdu një jetë, apo siç ke qenë më parë? Realisht. Shiko, ajo është që thash edhe më përpara, absolutisht se ka të mira dhe veta, mos t'jem dyftyrsh, tham se ja po jetat, mos t'jem dyftyrsh, ka të mira dhe veta, sepse por të lull me tru psikologjisht të lull jashtëzakonisht shumë, sepse jetë gjatë gjithë kohës, ashtu që ta thash, jetë gjatë gjithë kohës në vëzhgim, në rujtje, je kur panoll e keqja, pavarësisht se për shembull sa të ka taku, ka raste që ti rrezikon 20 vjet, ka raste që ti rrezikon shumë më shumë, a kupton? Edhe je me fat që i do me kaq ti. Sepse imagjino sikur ti të kapesh një moment tjetër që ke. Po e ke mendu këtë gjo, këtë sfidë? Në ndërtim, baki, në ndërtim.